Është bërë një javë që Vllaznia ka nisur stërvitjen në përgatitje për në sezonin e ri futbolistik i cili nis në datën 9 shtator për kategorinë e parë. Trajneri Hasan Lika gjatë kësaj jave ka pasur mundësi të shohë nga afër gjendjen dhe stërvitjen që ekipi ka bërë në ndrejtimin e tij. Në një intervistë për mediat, ai shprehet se ka qenë një javë që kanë punuar të gjithë së bashku. Futbolistët kanë qenë janë stërvitur mirë me dëshirë, janë zëvendësuar korrekt. Ka qenë një javë kemi punuar gjithë bashku. Por gjatë seancës stërvitore të së shtunës, tekniku Lika ka menduar të zhvilloj një ndeshje testi kontroli, ku qëllimi ishte për të parë gjendjen e futbolistëve të ti. Gjithsesi, ekipi ka nevojë për ndërhyrje në mercato për të përforcuar në reparte të ndryshme. Test kontroli për të parë, sigurisht edhe disa futbolistë cilët kërkojnë të jenë pjesë e Vllaznisë për të seleksionuar këtë drejtim. Sigurisht që gjithë kjo periudhë do na shërbejë edhe këto dy javë. I kemi të dispozicion plus javës finale pas. Ndërkohë, ditët e fundit në stërvitje janë bashkuar edhe disa futbolistë të ekipeve të Vllaznia B si dhe të Vllaznia U19 dhe trajneri Lika në lidhje me këtë gjë shprehet. Sigurisht është mirë, pozitive, kanë futbolistë që i duhet punojnë dhe kanë të ardhme. Por natyrisht në kategoria para, në kategori më lartë, në kategori më poshtë sigurisht që duhet pak lojtarë më me eksperiencë, më me eksperiencë dhe jo vetëm vrulli rinor, por dhe eksperienca apo taktika dhe interpretimi neshës si skuadër, sigurisht si futbollist për të shërbyer skuadrën, sigurisht ndryshon. Gjithsesi ato janë futbollistë janë gjithmonë në ndërgjimin ton. Duke shpresuar që të kenë mundësi të realizojnë afrimet e mundshme dhe të nevojshme gjatë kësaj periudhe, përpara se të startojnë ndeshjet e kategorisë së parë, ku Vllaznia do të tentojë rikthimin në Superligën shqiptare në përfundim të sezonit 2018-2019. Por duhet theksuar se buxheti do të jetë goxha i reduktuar sa i përket në përgjithësi për skuadrën e Vllaznisë, e kjo bën që të ketë jo pak skepticizëm për ecurinë e ekipit, duke marrë parasysh se lojtarët janë mësuar me paga marramëndëse.